Nummer teatit et birit et shpirtit shajt. Amen. O hy gjithë pushtetshëm dhe jam shuar, që në shnëndohë në padoves, i ke dhenë poplit tëndë, një predikatar të shkëllqyshëm të ungjilit, dhe një pajtor të të varfërve të vuajturve. Bëj që me ndërmjetësin tënde, të ndjekim mësimet të tua mbi jetën e krishterë, dhe të përjetojmë në provë, ndihmën e mëshirës sate, në për Krishtin, Zotin ton. Amen. Prej ungjillit si pas gjunit. Pas i hëngrën mëngjesin, Jezusi e pyeti Simon Pietrin. Simon gjoni, a më do ti më shumë se këta? Po, Zotëri, ju përgjigj, ti e di se të dua. Kulloti i qenë gjatë e mi, i tha Jezusi. Prapë pyeti i të dytën herë, Simon gjoni, a më do ti mua? Po, Zotëri, ti e di se të dua, ju përgjigj Pietri. Kulloti i delet e mia, vijoj Jezusi. I tha për të tretën herë, Simon gjoni, a më do? Pietri u trishtua, pse e pyeti për të tretën herë, a më do? Dhe ju përgjigj, Zotëri, ti di gjithë shka, ti e di se të dua. I tha Jezusi, kulloti i delet e mia. Prej shkrimeve të shnandohut. Në emër të Krishtit, Papa çdo ditë kujdeset të siguroj bive të ti ushqimin shpirtëror dhe predikon vazhdimisht mbi lavdin e qellit që na pret, mbi nevojën për ta merituar atë me anë të pendesës. Le ta dëgjojmë atë. Ti lutemi Jezusit që të na jap hirin për të hyrë në dëgjes e për të jetuar në varkën e Simon Pietrit. Kjo është tania e kishës, në timonin e së cilës rri Papa. Jezusi ja besoi atij kujdesin për kishën dhe një përgjegjësi e madhe rëndon mbi shpatullat e tia. Vaj me det nëse kapiteni është jo ekspert apo i habitur, nëse në vend që të ndjek drejtimin e duhur, shkon e përplaset me dunat. Nëse nuk di të dalë prej vështirësive dhe të shpëtoj së bashku me gjithë ngarkesën e vetë. Duke pasur besim në meritat dhe me ndërmjetësimin e shenanot, le t'ja drejtojmë lutjen tonë hyjt atit tonë, i pasur me hirë dhe me mëshirë. Të lutemi së bashku duke thënë, dëgjoje o Zot lutjen tonë. Dëgjoje o Zot lutjen tonë. Për kishën e shenjtë, që të gjithë anëtarët të popullit të hyjt të jetojnë në besnikëri ndaj ungjillit dhe ta dëshmojnë Krishtin me shenjtërinë e jetës. Të lutemi. Dëgjoje o Zot lutjen tonë. Për të afërmit, miqt dhe bamirësit tanë, që të lirohen për çdo të keqeje dhe të ngushëllohen për hirë qjelor, të lutemi. Dëgjoje o Zot lutjen tonë. Për ata që vuajnë, për të varfrit, për të sëmurët, që të gjejnë lehtësim në mundimet e tyre dhe të mos mungojnë ngushëllimi i ndihmës sonë, të lutemi. Dëgjoje o Zot lutjen tonë. Për fëmijët, që të rriten në pafajsi dhe të mund të zhvillojnë dhuratat e marra prej hyjit me jetën dhe pagëzimin. Të lutemi. Dëgjoje o Zot lutjen tonë. Për të gjithë popujt e tokës, që të udhëhiqen për njerëzve të urt dhe të mund të gëzojnë të mirat e qetësisë dhe të drejtësisë. Të lutemi. Dëgjoje o Zot lutjen tonë. Për ne, që gëzohemi për mbrojtjes së shenandohut, që ti imitojmë shembujt e ti të virtytit dhe të shenjtërisë, të lutemi. Dëgjoje o Zot lutjen tonë. O i lavdishmi shenanue,
që ke marrë prej hyjt pushtetin për të ngjallur të vdekurit, zgjoje shpirtin tim prej vaktësis dhe fito për mua një jetë të zellshme e të shenjtë, në për Krishtin Zotin ton. Amen. Adhyn që i në qil, u shenjë drof të mryt, artë më të rje jote, u bëmë në esa jote, si në qil ashtu në tokë, bukën ton të përdiqme, na i e pësot, na i falë fajet tona, si falim ne fajtore tanë, e mos në lërë të bjem në tundim, por në lërë në e keqi. Te falim i mari, hyrë plotë e zote me ty, e bekuar i e mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar e shpyrti barku të një Jezusit, shenjtja Marinë në e hyrës, lutu për ne më kataret, tashë në fill të lekje sonë, amen. Lavdiatit e dhvijit e shpyrtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë jetës, amen. O Zot, aty i mirë dhe i mëshirëshëm, që ke zgjedhur Shën Antonin si mësues të Ungjillit e lajmëtar të paqes ndërmjet popujve. Dëgjoj lutjen që po ta drejtojmë. Bekoj familjet tona. Ndihmoj të mbajnë të gjallë fen. Ruaj bashkimin dhe dashurinë, paqen dhe qetësinë familjare. Bekoj fëmijët tanë e drejtoj rinin në rrugën e Zotit. Ndihmoj të gjithë ata që janë të prekur prej sëmundjeve, vuajtjeve dhe varfërisë. Na mbro ndër të gjitha vështirësitë e jetës së përditshme me dashurinë tënde. Jepi vendit tonë një paqe të vërtetë dhe begati popullit tënd që aq shumë shpreson në ty. O Shën Anton, qofshi ndërmjet syjn para hyjit të gjithë pushtetshëm. Zoti i qoftë me ju. Dhe me shpirtin tënd. Ju bekoft hyjit të gjithë pushtetshëm i atë birit e shpirtit shajnë. Amen. Të bekojmë Zotin. Të falenderojmë hyjin.